A mundet që një kat apo disa metra katror pa leje që janë produkti një vepre penale, të lidhi shteti një kontratë me privatin dhe kontratë dhe privati t'i dhuroj shtetit këto metra katror që janë produkti një vepre penale. A mund të ndodhë kjo gjë ligjërisht? Po, kjo është si të kapësh një trafikant me kokainë Dhe të bësh dhe një kontratë shteti të bëjë durimi për kërkesë, kokainën. po, dhe ai udhuron kokainën shtetit që shteti pastaj ta nxjerrin në treg. Dëgjoni. Objekti është i paligjshëm. Objekti nuk mundet të trajtohet si biznes. Ai objekt, nëse është ndërtuar pa leje, është një objekt i cili patjetër duhet të azgjësohet në të gjitha E format. qartë. Nuk mund të bëhet ai objekt i Nuk mund të biznesit. bëhet objekt për Ma jep ta diskutime. jap dhe në këto marrëdhënie shteti nuk mund të hyjë të kontraktohet me subjektin e veprës penale. Po nëse dënohet në burg ai. Çfarë shteti do kemi ne? Do kemi një shtet i cili ka lidhur një kontratë shitblerje me një kriminal, me një të dënuar E me qartë. heqje lirie, me një të Dua dënuar të me ndalem prodhim. edhe në një zhvillim tjetër, zoti Spahiu, ta lëm pak më njanë këtë zhvillimin e ndërtimeve pale.